Del dhe del e fol i jongra jungra, ki kryeministri duhet t'i bëjë një vizitë. Unë që di populli anë nga jugë në veri. Shkoni jug, më të morë në jug, që janë perla investimet e fshatit Munat Vamor. Kemi pana për televizor, po për gjakën fshatat të jugut që do të morë ujt. Dil këni ka ne për gjakën njerëzit do të morë ujt. Ora, onë të rëziki, s'onë të rëziki. Kitë me rujt, thot vdis. Bëj ujt pikën të helmosen, janë helmos gjysma e njerëzve në spital, u së kom pa. Kjo lloj qeverie nuk ka qenë dhe kohët Memsës. Po mi ma i erdhi këtu, pse s'ja tha llafe? Ja kemi thonë. Te i ke dalë Ramës, ja ke thënë? I kam dalë Ramës 1 milion herë, i kam dalë Leftera, i kam dalë ati Lavdrim Krashi që që deputet, dua tapin. Këto s'kan tokat e babë, s'kemi tapi. Po mi më dha si u lanë ju të majta të djathtë pa tapi. 30 vite. Pyta, sepse ka një strategjiki. Nuk të e pisë të të ta morë. Kjo është strategjia e këtij. Pra po thua duan me ju marrë tokën. Po, do ta bëj tokën kultivime, i ftekët bën një hidrocentral, i ftekët tu të bëj një liqen, atje poshtë do të bëj një skavic, kjo është çmend. Pra ne i bëj thirrje popullit veri e ju. Lindje e perëndim. Ngre vlla se po na shkul prej treve tonave.